Izraeli ka aktivizuar një plan për të evakuar banorët e 28 vendbanimeve izraelite pranë kufirit me Libanin. Vendimi erdhi pas shkëmbimit të zjarrit mes forcave izraelite dhe grupit militant libanez Hezbollah. Mediat amerikane ndërkohë kanë raportuar se Egjipti do të hap pikën e kalimit kufitar me Gazën për të mundësuar dalje nga eklava të palestinezëve me dy shtetësi. Ndonëse nuk është konfirmuar eksaktësisht ora kur do të hapet pika e kalimit kufitar të Rafah, palestinezëve që kanë edhe nën shtetësi amerikane ju është këshilluar të lëvizin drejt saj. Edhe sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken u shpreh se kjo pikë do të hapej edhe për mundësimin e kalimit të ndihmave drejt Gazës, por pa dhënë informacione për kohën e hapjes së saj. Autoritetet egjiptiane u shprehën mëngjesin e sotëm për agjensinë Lajmeve Reuters se ishte arritur një marrëveshje me Shoban dhe Izraelin për një armë pushim në Gazën Jugore, por një gjë e tillë u holl poshtë nga zyra e kryeministrit Benjamin Netanyahu. Më shumë se 1400 persona janë vrarë në Izrael që nga sulmet e Hamasit një javë më parë. Rreth 2750 të tjerë janë vrarë në Gaza si pasojë e bombardimeve hakmarrëse të Izraelit. Një ditë më parë, agjencia OKB-s që mbështet refugjatët palestinezë dhe që vepron në Gaza, u shpreh se sulmet e Izraelit kanë shkaktuar një katastrofë të paprecedentë njerëzore në enklav. Mbi 1000 persona mendohet se kanë mbetur nën rrënojat e ndërtesave të shkatërruara nga sulmet. Zyrtarët lokal të shëndetësisë kanë filluar të ruajnë trupat e pajet në automjetet që shërbejnë për të mbajtur të freskëta akulloret, pasi është shumë e rrezikshme t'i dërgosh ato në spitale, si dhe po mbarojnë hapësirat në përvareza. Zyrtarët e Izraelit kanë bërë të ditur se do të rikthejnë furnizimin me ujë në nivel të kufizuar për Gazën Jugore, pas një bisede zhvilluar mes kryeministrit Benjamin Netanyahu dhe presidentit amerikan Joe Biden. Ky i fundit u shpreh në një intervistë televizive se besonte se Hamas duhet të eliminohet tërësisht, por gjithashtu shtoi se nevojitej një autoritet palestinez. Duhet të ketë një rrugë drejt një shteti palestinez, ai, duke paralajmëruar gjithashtu se do të ishte një gabim i madh që Izraeli të pushtonte Gazën. Izraeli është vënë pas një grupi njerëzish që janë angazhuar në barbarizmin e ngjashëm me ato të Holokaustit. Mendoj se Izraeli duhet të kundërpërgjigjet. Ata duhet të vijnë pas Hamas, që janë një tuf burracakësh që po fshihen pas civilve, tha Biden.